Pas vërshimeve të para 5 ditve në radiofës të komunës së Bërvenicës, sot autoritetet kanë nisur aksionin e pastrimit të lumit të fshatit, por ata janë përballur me daljen e tij nga shtrati si pasojë derdhjes në të të ujrave të sharrit që duhej të përfundonin në liçenin e Mavrovës. Kreu i komunës Enver Bajaziti thotë se po punohet për zgjidhjen e problemit. Sot niveli i lumit ka ra me një intervenim që bëm nëpërmes drejtorit që është rejonal në Jelemit në Kostivar, mbasi që u konstatua se ujrat që vinë janë nga kanali që çon ujrat e sharit në Mavrov. Sot është këtu me ne kanë qenë edhe përfaqësuesit e drejtorisë për menaxhim e krizën. Është marrë vendim dhe që të intervenohet me njëherë të angazhojmë në një kompani e cila posedon makina adekvate për të bë pastrimin e shtratit të lumit. Megjithatë, Bajaziti thotë se aksioni i sotëm do të rezultoj vetëm me zgjidhje të përkohshme të problemit, pasi për mbylljen e problemit nevojitet zgjerimi i shtratit dhe muret mbrojtëse. Kjo që bëjmë tash është preventiv, për të zgjidhur kjo krejtësisht duhet të bëhet të rregullohet shtrati i lumit, të bëhet një kanal, sipas duhet të angazhohet një shtëpi projektuese ta bëjë një projekt i cili do zgjidhesh te një herë për gjithmonë. Përndryshe kështu kjo situatë përsëritet kohë pas kohë dhe dëmet të cilat shkaktohen kohë pas kohë janë më të mëdha se sa ajo që do ishte rregulluar një herë për gjithmonë. Banorët të revoltuar as që duan të flasin para kamerave, pasi siç shprehen reagimet e tyre në vazhdimësi hasin në vesh të shurdhër. Banorët e fshatit Radiofc as që duan të dalin para kamerave sepse thonë ata e njëjta gjë ka ndodhur bile më e madhe në vitin 2009. Megjithatë, ende qeveria nuk i ka dëmshpërblyer ata për vitin 2009 e lërë më që të kenë shpresa që t'i shpërblej për vërshimet e tashme të cilat bën dëme të mëdha siç mund të edhe t'i shihni në përpavinë time. Përndryshe, nga vërshimet e para 5 ditëve, në këtë fshat u dëmtuan 300 hektar tokë dhe u vërshuan 10 shtëpi.